për e fundit për para inaugurimit të gjamisë në Amazjas. Do t'jen vetë presidenti Erdogan dhe krej ministri e dirama të cilë do të presin shiritin e gjamisë që si ka filluar punimet prej vitit 2015, ndërsa në ceremoni do të marë pjesë edhe komuniteti muslimar shqiptar me myftiun e tiranës. Gjithë shka shgati në gjemin e mbuluar me flamujtur që shqiptar, bje në syseve gjemisë në mazgjas nuk as një dekorim tjetër për të pritur Erdogan, veç mobilizimit të policis që do tjetë maksimal pjesë ceremoniali ceremonialit do tjetë edhe komuniteti musliman, por jo kryu i saj Bujar Spahiu i etiketuar si gylenist. Me gjitha komuniteti musliman i Shqipëris nuk i kurse u e lëzhet si për presidentin Erdogan, ashtu dhe për kryeministrin shqiptar e dirama, pa të cilët si qëtota i kjo ndër e shqiptarve nuk do tishte bërë realitet. Kjo gjami është një ndër e ka heshme e popullit shqiptare, cila u bëhe mundur falë bujarisë popullit vla turk dhe insistimit të presidentit Republikisë të Turqisë, Recep Tayyip Erdogan. Po ashtu xhamia e madhe e Namazias nuk do të ishte bërë sot realitet pa mbështetjen e madhe administrative, po edhe financiare të qeverisë shqiptare, që fal vullnetit kryeministrit Edi Rama i hapi rrugë konsolidimit të pronësisë son mbi trualin e Namazias. Nga ana tjetër, vetë komuniteti musliman kujdeset të sqarojë në një njoftim të dytë të mërkurën se në krye të xhamisë do të jetë një imam shqiptar, ndryshe nga sa ishte pretenduar në rritet sociale nga kleriku turk Enes Bashtur, se ishte caktuar nga Ministria për Çështjet Fetare në Turqi si u thesi shpirtrori i kësaj xhamie. Hapja në xhamis do ta nderoj gjithashtu edhe myftiu i Tiranës, Zoti Gazmen Teqa, si imam i zyrtar i xhamisë së madhe të kryeqytetit, njëkohësisht dhe kreu i fondacionit i cili do të jetë autoriteti vetëm administrues i këtij kompleksi. Për analistin e çështjeve të sigurisë nga Kosova, Amila Zimgashi, investimi dhe hapja e xhamisë në Namazgjas është shumë e dyshimt, duke rrezikuar ta kthejë Shqipërinë në një, një bosnjë të dytë në Ballkan. Unë mendoj që skenaristët e këti planifikimit, të kësaj vizitet dhe të këti investimit të caktuar, unë mendoj që do të marrin goditje pas një kohë të caktuar për shkak se shteti Shqipërisë du të, me, me, du të jeti fuqishu me mekanizmat dhe që nuk, nuk do të lejoj bosnjëzimin e, e Shqipërisë për shkak se po shkojmë drejt një bosnjëzimi, realisht një drejt një ndarje të, të rëzikshme në konceptin operativ të fejs në brenda teritori Shqipërisë. Ndërkur, zbardhur edhe agenda e vizitës për presidentit të Turqisë Recep Tayyip Erdogan i cilin bërin me zitën e sejntës në Shqipëri për të pritur fillimisht me ceremoninë në presidens ka kreju shtetit Bajram Begaj, ku do të zhvilloj edhe një takim kok më kok. Më pas do të ndalet në Krye Ministri, ku pas një takimi i po kok më kok, do të firmosin disa marveshje me Edi Ramën dhe më pas do të dalin në konferencë për shtyp. Pas këture takimeve, Rama dhe Erdogan do të shkojnë në gjamine në mazjas për ta inaguruar një projekti cili ka kapur vlerën e 30 milion eurove dhe që nuk është vetëm një gjamie, por një qëndër multifunkcionale. Pri vite, shapja e kësaj gjëmije është shtyrë për shkak të përplasjeve në distancë të presidentit Erdogan me komuniteti mëstiman shqiptar, pasi ku e kësaj të fundit është akuzuar si njërës të afer të Fethullah Gülen, organizatet të cilit të shpalur si terroriste në Turqi.